Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahun efendim, ata'a mazrim, peti ndim dhe fale, kërkojm salavat dhe selamet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem e dhërgjim. Sharimi jon nga kjo kënd, këtë dit do tjetë në lidhje me një dukuri që kove të fundit, viteve të fundit, shpesh balafoqo me te. Ajo është djegja e pyjeve dhe maleve. Balafoqo me një piromani të pa arsueshme, të pa justifikueshme. Dhe e kemi detyrë të obligim të gjithë të ngritemi, të ndalim ketë nëse bohët e organizuar dhe të ndalim djegjen e pyjeve nëse ndodhë nga thatësia dhe nxehtësia e madhe që është e pranishme viteve të fundit në vendet tona. Si të qoftë, e para, nëse e bën një musliman këtë vepër, ta dinë se është duke bërë gabim të madh dhe haram. Sepse, me djegjen e pyjeve, dëmton natyrën, dëmton malin, e prish balansin dhe të që gjindet në malet tona, apo balansin e florës dhe faunës që janë dëmëdhën të panishme në viset tona. Duke djegë malin, ti djegë edhe insekte, ti dëbon edhe kafsh, edhe shpens, pa nuk je duke dëmtu vetëm se punën e oksigenit që ato janë, si kur se thuet, dhe thot moshkëritë, e qyteteve dhe vendeve tona, por ti dëmton edhe ato insekte dhe ato shpencë që na ndihmojnë për të mbajt balansin e florës dhe faunës. Dhe për këtë shkak i porositim gjithë ata që për interesat e ngushta, materiale, e bëjnë këtë vepër të kenë frikë Allahun dhe të ndalen, sepse kjo pasuri që fiton në këtë formë është haram, dhe kjo vepër e shkatërimit të pyjeve është haram që t'i kthehet bumerang atij dhe popullit nga i cili vjen ai. Dhe për këtë shkak thiren të gjithë, si këshill e dytë, që nëse ndodh djegja e pyjeve dikon të nisin aksione të fikjes së zjarmeve të tilla në forma të ndryshme, që mos lejojmë që ai zjarm të kap hapësira të mëdha, se përsëri dami na kthehet të gjithë neve. Andaj kërkojmë prej besimtarëve të vetëdijsohen, të flasin për këtë temë. Tregojnë se kjo është haram dhe ka përgjegjësi. Dhe se kultura islame na mëson të mbjellim ne fidane, jo të djegim male. Dhe për këtë shkak nëse ndodh që dikon ka ndodhur ndonjë djegje për arsye të ndryshme, ne të bëjmë pasi që të fiken zjarret, fushata për të ripillëzuar ato male, për të rimbjellur fidane të reja dhe të përfitojmë nga ato. Qofshin ato fidane të bimeve ose të durimeve që janë të dobishëm për shëndetin apo pemë që janë të bereqeshme me frytet e veta për njerëzimin. Si të qoftë, ne duhet të bëj fushat për ndalu djegjen e maleve dhe të bëj fushat për të pillëzuar malet tona që kanë mbetë pa drurim për shkak të prerjes së tyre apo për shkak të djegjes së tyre. Allahu ne lutim që të vetëdijson popullin ton dhe të ndihmojm të këto vendesit tona dhe të kontribuojmë për të mbajtur ato gjallë si është më mirë edhe në dobi të popullit ton. Zoti ju shpëlbej. Selamun alejkum ورحمه الله وبركاته.